mbrëma zonja zotrin, mirë se vini në edicionin e orës 20 me zhvillimet kryesore të ditës. Pas 60 minutash takim me kreun e shtetit, poeti Visazhiti I zhgënjur në mikrofonin e Ora News pas bisedes me Lishanin. Parkingjet me pagesë, kryebashkiaku Basha shtyn me 50 vendimin për konçencion. Anjula Asa do tjetë pas pak për detajet më të rëndësishme live nga kryeqytet. Denoncimi I televizionit Channel 1, prokuroria nis hetimet për skandalin e mbetjeve spitalore. Grabitja e Union Bank, autorët morën rreth 2 miliard lekë, dyshohet për bashkëpunim nga brenda bankës. Andiqosja gjithashtu do të jetë me ne për hetimet dhe informacionet më të fundit nga hetimi I prokurorisë. Ska marrëveshje në Bruksel, Greqia refuzon ofertën e Bashkimit Evropian dhe e quan atë absurde, vendi gjithnjëherë më shumë në krizë. Gjatë këtij edicioni do të kemi edhe informacionet më të rëndësishme sa I përket tregut karburanteve live me Erbilin Amilen, ndërkohë që për sa I përket sportit, si gjithmonë kolegët e sportit gjendin Albani do të flitson. Fillojmë pa humbur kohë, ju njohim më gjerësisht, Visazhiti është shfaqur në mënyrë krejt papritur në zyrën e presidentit të Republikës Bujani Shani dhe pas 60 minutash ka folur ekskluzivisht për mikrofonin e Ora News ku ka deklaruar se ndjehet I zhgënjur mbi atë se çfarë po ndodh me emrin e tij në zyrën e presidentit të Republikës, madje që nuk ka kursyer për kolegen Klementina Cenkollari dhe batutat Zot fale presidentin se nuk di se çfarë bën. Dal duke thënë o Zot më shiroj presidentin se nuk e di çfarë bën. Me këtë lutje që erdhi në përfundim të një takimi për e afro 60 minutash me kreun e shtetit, Visazhiti ka ulur perden e debatit të disa javorë që shoqëroi kandidaturën e tij për ambasador të Shqipërisë në Vatikan. I thirrur për bisedë nga vetë Bujarni Shani, Visazhiti zbriti shkallët e presidencës rreth orës 11 me kokën ulur, duke parë celularin e tij. Duke qartë që biseda me presidentin e kishte pezmatuar. I përfshirë në një furtun debati mediatik, një mbështetje masive nga intelektual dhe të majtë të djathtë të komisionit të jashtëm, I vetmi që e refuzoi ishte kreu I shtetit dhe një reagim hezitues I konferencës IP-shkëvnore. Pjesa tjetër e shoqërisë ishte unanime. Prozhitit, me përjashtim të disa ish kolegve të tij në Partinë Demokratike, që I qan hallin se po përdorej politikisht nga Rama. Çfarë biseduat me presidentin e Republikës? Presidenti ka bërë të njohura gjërat, nuk patën ndonjë gjë të re, ato që ka thënë në shtyp. Ti keni kërkuar që të rishikoj qëndrimin e tij? Jo, nuk I kam kërkuar asgjë presidentit, erdhi më thirrje presidenti dhe ato që I kishte thënë me shkrim, donet mi thoshte edhe me gojë, dhe mi tha edhe me gojë. Por si nisi refuzimi I Nishanit? Sinjalin e parë se presidenti I Republikës Bujani Shani nuk do të dekretonte Visazhitin si ambasador të Shqipërisë në Vatikan e dha në gjashtë Shkurt, kur deklaroi se qeveria duhet të konsultohet me të për emrat që propozon si ambasador. Por në 11 Shkurt kreu I shtetit I shtoi këtij argumenti edhe një tjetër arsye, duke deklaruar se Visazhiti u nxitua kur e quajti kishën inkuizitore. Të njëjtën e 12 shkurtit kundërshtit mes dy institucioneve arritën kulmin përmes një bisede telefonike të zhvilluar mes kryeministrit Edi Rama dhe presidentit Bujani Shani, ku mësohet se shefi I qeverisë ka kërkuar kreut të shtetit të dekretojë Visazhitin, por ai ka këmbgulur në mungesën e konsultës. Po të njëjtën pasdite, institucioni I presidencës përmes një reagimi zyrtar akuzoi kryeministrin Edi Rama se përmes shantazhit po tenton që të kap institucionin e presidencës. Edhe pse ishte zotuar se nuk do të fliste kurrë publikisht për presidentin e Republikës, kryeministri Edi Rama foli hapur në 14 Shkurt duke deklaruar se numri 1 I shtetit po I ridënon Visazhitin duke mos e dekretuar atë si ambasador. Po në të njëjtën ditë, po nëpërmjet rrjeteve sociale, ka reaguar edhe kreu I shtetit duke deklaruar se në fakt ai që po ridënon dhe riturpëron Visazhitin është kryeministri Edi Rama, I cili po e propozon jashtë procedurave në pritje të refuzimit të presidentit. Me sa kuptohet, bashkë me argumentat, presidenti Nishani ja ka thënë në sy Visazhitit se nuk do ta dekretoj. Nëse ka qënë kisha katolike shkank, ishi dënuari politik, ka një përgjigje edhe për ta.
Shqipërisë time kam shërbyer edhe në burg kur nuk donte Shqipëria. Dhe në burg kam qenë edhe me priftërinë e Vatikanit, me priftërinë e Burgosur, dhe kam ndëjtur bashkë me të dhe kemi bërë edhe festa të fsheta dhe kungime të fsheta. Do me qëndrimi imi nuk ndryshon, qëndrimin tim nuk e përcakton presidenti i tanishëm. Rasti i zhiti ishte ndoshta shansi më i qartë që i është vënë në vite politikës shqiptare për të dëshmuar se mbështet vlerat e një intelektuali shumë dimensional. Por edhe këtë, politika dhe të dërguarit e saj në institucione kyçe dështuan të dëshmojnë se mund të ngrihen mbi interesat vetjake, shpeshherë edhe banale. Më vjen keq për vendin që ka njerëz kaq të dobët që nuk kanë interes të parë vendin, kanë interesat e tyre vetjake. Gjasat janë që Visar Zhiti nuk do të flasë më publikisht për këtë çështje, pas së zhgënjimit të pamerituar që pësoi. Koston dhe përgjegjësinë morale do ta mbajë me siguri. Mungesa e firmës në dekretin e presidentit, që për ironi të fatit e ka dekretuar si ministër kulture të Partisë Demokratike pak muaj përpara 23 qershorit. Por sërish, Visar Zhiti ka forcë të nxjerrë lutje nga shpirti për ato që e ndëshkoi, duke i kërkuar Zotit ta mëshiroj. Por në endekun mes qeverisë dhe presidencës, nuk është vetëm emri i Visarzhitit. Madje mund thuhet se ka një histori për plasjesht fort mes ministrit të jashtëm Bushati dhe kreut të shtetit të Nishani, dhe për këtë ka folur gjatë një konferencë për shtyp shefi i diplomacisë shqiptare, ku kalon të kuptohet se është i gatshëm të konsultohet me kreut të shtetit, por kalon të kuptohet gjithashtu qartë se kushtetuta nuk e detyron për një gjë të tillë. Emërimi ambasadorëve i takon qeverisë dhe kjo garantohet nga kushtetuta. Kështu e ka sqaruar ministri Ditmir Bushati konfliktin institucional mes ministrisë jashtme dhe presidentit mbi konsultimin e emrave kandidat për ambasador. Presidenti i Republikës nuk bën pjesë në asnjë prej tre pushteteve dhe kushtetutëbërësi nuk i ka njohur veton për asnjë prej tre pushteteve. Edhe kur vjen puna tek ligji, veto e përdoret në mënyrë shumë diskrecionare dhe më pas nëse ligjvënësi vazhdon të mbajë të njëjtin qëndrim, ose presidenti bie dakord me ligjvënësin, ose ligji hyn fuqi automatikisht brenda një afati të përcaktuar në kushtetutë. Aq më tepër kjo tek rasti i ambasadorëve. Por që Shqipëria të mos mbetet e papërfaqësuar në politikën e jashtme, në shumë vende brenda dhe jashtë Europës, për shkak të konfliktit institucional, Ditmir Bushati është i gatshëm të ulet me presidentin në çdo moment për të zgjidhur mosmarrveshjet. Jam në dispozicion të presidentit të Republikës, e riktheksoj edhe një herë tjetër, për të qartësuar jo thjesht propozimet, por për të qartësuar edhe mënyrën se si kjo qeveri e sheh jo thjesht procesin e emrimit të ambasadorëve, por mënyrën se si kjo qeveri e sheh fuqizimin dhe konsolidimin e shërbimit të jashtëm. Deklaratat e ministrit Bushati erdhën pas takimit me homologen e tij kroate Vesna Pusic, ku diskutua për marrëdhëniet mes dy vendeve, përfshirë projektet strategjike të bashkëpunimit, si gasilsi Trans-Adriatic Pipeline. Po të qarë qëndrimet e ministrit Bushati, të keni mundësi të ndiqni vetëm pas pak në tunajt ilvatar në orë 21, ku është i ftuar dhe do të ketë mundësi të japë të gjitha informacionet e duhura për debatin me presidentin, po ashtu edhe të sqaroj fatin e poetit Visar Zhiti. I themi një debati të hapur vetëm gjatë 3 ditëve të fundit, por që me njëherë mori për masa të mëdha. Bëhet fjalë për një konvencion të lajmëruar dhe që ushtrua për diskutim në Këshillin Bashkiak të Kryeqytetit përse përket parkingjeve publike. Kolegja Manjola Hasa, ashtu si që a njoftuam, është një prej zonave ku ka parking publik dhe na shpjegoj arsyet se pse Lulzim Basha sot tha se do të ashtyj me 5 vjetë vendimin për të dhënë me konvencion hapsirat publike për parkim në Kryeqytet. Manjola, mirëmbrëma. Patrik, mirëmbrëma. Atëherë, a mund na thuash më të detajuar se çfarë ndodhi dhe si erdhëm në këtë vendimarrje të Kryebashkiakut të Tiranës? Përpara, unë doja të shpjegoja që jam në një nga parkinget publike të Kryeqytetit Tiranës, një ndër të paktët parkinge publike, që do të mbetet i tillë edhe për 5 vjet. Në fakt ishte një vendim që ishte i papritur, ndoshta ishte surprizues për pjesën më të madhe të kryeqytetasve, që por ditë me radhë, domos gjatë fundjavës, diskutonin se sa do të paguanin në rast se do të parkonin në bulevardin kryesor, në rrugë të tjera të kryeqytetit, qoftë edhe në lagje.
Dhe ditën e sotme, kryetari i Bashkisë së Tiranës, Lulzim Basha, pas inaugurimit të kopshtit numër 41, tha se do t'i kërkoj këshillit që të paktën mos merret asnjë vendim dhe të mos diskutohet çështja e koncesionit, pra të mos paraqitet dhe mos diskutohet të paktën për 5 vjet. Sigurisht do t'i Basha bëri një pasqyrim të arsyeve dhe tha që çështja e trafikut është një çështje shumë e ndjeshme, është problemi më i madh dhe se kishte paraqitur të gjithë projektet e tij, kanë fjalën edhe për krijimin e parkimit nëntokësor tek Sheshi Italia, po ashtu edhe zgjidhja që do bëhej në rastin kur flasim për zgjatimin e bulevardit ose planin urbanistik, pra projektet të cilat janë prezantuar për publikun e gjerë. Por duke qenë se këto projekte madhore qëndrojnë të bllokuara nga qeveria, zoti Basha tha se nuk do të ketë një kosto shtesë për qytetarët e Tiranës, sidomos kur flitet në kushte të vështira financiare. Dhe sipas tij ishte kjo arsyeja e fundit, pra të mos ketë një kosto shtesë të qytetarëve që të mos jepen me koncesion parkingjet publike të paktën për 5 vjet. Ta ndjekim arsyetimin e zotit Basha. Është kronika në vim. Bashkia e Tiranës është tërhequr nga vendimi për të dhënë me koncesion parkimet publike. Por a u konsultua kryebashkiaku Basha me qytetarët brenda së dielës një ditë para këtij vendimi? Unë do t'i kërkoj këshillit bashkiak të shty konsiderimin e shtimit të zonave me pagesë të parkingjeve publike të paktën me 5 vjet të tjerë. Unë kam vendosur, duke dëgjuar edhe reagimin qytetar, jo të pazargjinëve e të oligarkëve të gjobvënësve, kam gjykuar dhe kam vendosur t'i kërkoj këshillit bashkiak shtyrjen me të paktën 5 vjet të propozimit për të refishuar hapësirën e parkimeve publike për cilat Bashkia e Tiranës vjel drejt për drejt apo përmes koncesionit taks. A ka të drejtë kryetari i bashkisë t'i kërkojë këshillit të diskutim pas 5 viteve, kur ka vetëm 3 muaj mandat si kryebashkiak? Ajo që ne kemi paraqitur ka qenë pjesë e një vizioni. Por në këtë vizion, segmentet kryesore që janë 3500 vende parkimi për Tiranën që vinin përmes bulevardit të ri dhe terminalit multimodal, investime të rëndësishme që do të çlironi edhe më shumë trafikun, që janë vonuar, disa prej tyre shtyrë dhe anulluar, të gjitha këto pamundsojnë realizimin e një vizioni të plotë dhe në këto kushte nuk mund të ketë përparim vetëm një pjesë të këtij vizioni, aq më shumë nëse kjo vjen me çfarëdo rritje kosto për qytetarët. Trafiku është një ndër shqetësimet më të mëdha të Tiranës dhe bashkia thotë se duhet patjetër një vendim për menaxhimin e tij. Për këtë arsye, koncesioni do të përfshinte 24.000 vend parkime të qytetit, sa është e denumi total i tyre. Deklaratat Basha i bëri pas inaugurimit të kopshtit numër 41. Ky kopsht është një investim prej 30 milion lekësh i Bashkisë së Tiranës dhe në të edukohen 145 fëmijë. Por nuk është vetëm ky halli i drejtuesve të mjeteve në kryqytet apo edhe në rrethet e tjera të vendit, është edhe karburanti, çmimi i cili të shpeshherë është mjaft i rënduar në xhepat e qytetarëve. Dhe për këtë do të na flasë Erblina Mile në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Erblina, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Patrik, vetëm disa ditë pasi çmimi i karburanteve në Shqipëri rifilloi të rritej, autoriteti i konkurrencës tashmë ka bërë publik hetimin e nisur që prej disa muajve dhe është konstatuar fakti që në tregun e karburanteve në Shqipëri mungon konkurrenca, pikërisht për këtë i është bërë thirrje qeverisë, por edhe Ministrisë së Industrisë dhe Energjisë që të rishikohet ligji për tregtimin e karburanteve, si dhe të krijohet një institucion i cili do të merret me kontrollin e operatorëve në treg për sa i përket rritjes së çmimeve apo cilësisë. Ky ka qenë një hetim i cili është publikuar vetëm gjatë ditës së sotme, do duhet të presim institucionet për të parë reagimin e tyre në lidhje me këtë. Për më tepër informacion ndjekim kronikën. Shqiptarët detyrohen që të blejnë karburant më të shtrenjtë dhe pa cilësi pasi në tregun e hidrokarbureve nuk ka konkurrencë. Ky ka qenë rezultati i hetimit të nisur nga autoriteti i konkurrencës për këtë treg, i cili ka shfaqur një sër probleme kohët e fundit. Pavarësisht konstatimit të problemeve, ky institucion nuk ka vendosur gjoba, por ka dalë vetëm me disa rekomandime për Ministrinë e Industrisë dhe të Energjisë dhe për qeverinë. Sipas raportit të publikuar, konkurenca në tregun e importit dhe tregtimit me shumicë të karburanteve nuk është mjaftueshëm efektive për shkak të strukturave të tregut dhe rregullimit ligjor, duke bërë që të mos reflektohet ulja e çmimit të karburanteve në nivelin e duhur, pasi shkaktohet rritje artificiale e kostove, çka sjell edhe një elasticitet të vogël të çmimit.
pikërisht për të pasur më shumë kontroll ndaj operatorëve që veprojnë në këtë treg. Është kërkuar që të krijohet një njësi e transparencës së çmimit të hidrokarbureve, në të cilën ndërmarrjet që operojnë në tregun e prodhimit, importit dhe të tregtimit duhet që të njoftojnë në kohë reale brenda 5 deri në 15 minuta këtë njësi dhe autoritetin e konkurrencës për çdo ndryshim të çmimit të shitjes me shumicë. Ky institucion vlerëson se shkalla e lartë e përqendrimit të tregut dhe tendenca për rritjen e këtij përqendrimi kryesisht në tregun e importit kërkon përmirësime strukturore të tregut për të ndihmuar në kontrollin e praktikave abuzive, të cilat dëmtojnë konsumatorin fundor. Duke marrë shkas nga këto përfundime, autoriteti i konkurrencës i kërkon qeverisë dhe Ministrisë së Energjisë që të rishikojë ligjin numër 8450 për përpunimin, transportimin dhe tregtimin e naftës, gazit dhe të nënprodukteve të tyre, duke i krijuar mundësi ndërmarrjeve që operojnë në tregun e shitjes me shumicë që të realizojnë edhe shitjen me pakicë, duke eliminuar në këtë mënyrë hallkat e tepërta në zinxhirin e tregtimit dhe duke mundësuar uljen e kostove të pajustifikuara ekonomike në krahasim me vlerën e shtuar të produktit. Pamjet skandaloze të fiksuar nga televizioni Channel One dhe më pas të transmetuar edhe në Ora News sa i përket mbetjeve spitalore vërtet mund mos jenë parë nga institucionet përgjegjëse, por kjo nuk ka shpëtuar syrit më të mpret. Bëhet fjalë për një hetim që prokuroria ka lajmëruar se do të fillojë pasi pa të gjitha momentet e fiksuar në kamera në Channel One ku mënyra se si trajtoheshin mbetjet spitalore, madje edhe hidheshin në det, duke qenë një rrezik i jashtëzakonshëm për jetën e qytetarëve. Prokuroria e përgjithshme njoftoi se ka nisur hetime rreth skandalit të mbetjeve të rrezikshme spitalore, një histori e investiguar nga gazetarët e Departamentit të Informacionit në Channel One. Këshilltari për media në prokurorinë e përgjithshme konfirmoi se kryeprokurori Adriatik Lalla urdhëroi prokurorinë e Tiranës të hetojë mbi skandalin e mbetjeve spitalore bazuar në pamjet filmike të transmetuara në televizionin Channel One, nga ku u zbulua se mbetjet spitalore hidheshin në zona të banuara dhe në lumenjë që derdheshin në detin Adriatik. Materialet e transmetuara nga televizioni Channel One, të cilat i janë vënë në dispozicion dhe zyrtarisht prokurorisë, përbëjnë bazë për një hetim të thelluar penal për çështjen e trajtimit të mbetjeve spitalore. Materiali është përcjell prokurorisë së Tiranës për të kryer të gjitha veprimet e nevojshme procedurale. Edhe nga drejtuesi i prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë, Petrit Fusha, u konfirmua se po hetohet rreth trajtimit të mbetjeve spitalore, nisur nga investigimi i televizionit Channel One dhe së shpejti do të bëhet publik dhe grupi hetimor. Flasim tani për një ngjarje që ka tronditur jo pak kryeqytetin, bëhet fjalë për grabitjen spektakolare të Union Bank pranë stacionit të trenit në kryeqytet. Detajet sa vinë shtohen, për këtë do na flas më shumë kolegu Andi Qosja, lidhje drejt për drejt. Mirëmbrëma Andi. Mirëmbrëma Patrik. Atëherë janë folur për shifra, për sa i përket mënyrës se si është kryer vjedhja, në 30 sekonda detajet e kësaj ngjarje. Detajet e reja dalin lidhur me grabitjen e bankës Union Bank ditën e premte të ndodhur në bulevardin e parë, në bulevardin Zogu i parë në kryeqytet, kështu sipas të dhënave paraprake, por shifra e cila nuk bëhet ende e ditur nga burimet e organit të akuzës, lë të dyshohet se shuma grabitur është afërsisht 2 milion euro. Një shifër e madhe e cila ende nuk është pohuar nga organi i akuzës, ndërsa më herët ka ndalur pranë gjykatës së krimeve të rënda, 6 pjesëtarë të forcave të sigurisë, të cilët kishin për detyrë për të siguruar transportin e parave. Kështu, gjykata ka caktuar masën e sigurisë për 5 nga 6 rrojet e sigurisë, ndërsa për shefin e personelit ka caktuar masën e sigurisë detyrim paraqitje. Për më tepër detaje, ju ftojmë të ndjekim kronikën. Autorët e grabitjes e filialit Union Bank nuk kanë vepruar të vetëm, por kanë pasur bashkëpunëtorë edhe brenda bankës. Drejtori i Departamentit të Sigurimit, 54-vjeçari Qiria Kotaçi, si dhe shoqëruesi i vlerave monetare Robert Fetau, janë ndaluar nga policia pasi akuzohen si bashkëpunëtorë të autorëve të grabitjes, ende të pa identifikuar. Të dy këta shtetas janë të dyshuar se kanë patur bashkëpunim me autorët e ngjarjes, duke mos ushtruar kompetencat e tyre si detyrë funksionale. Dyshohet se kanë ofruar mundësimin apo krijimin e kushteve për dhënien informacioni. Ndërkaq, jashtë dyrave të bankës, tre grabitës i dyshohet se kanë pasur bashkëpunëtor. Disa prej rrojeve të sigurisë që u vënë pranga një ditë pas grabitjes spektakolare të Union Bank pranë stacionit të trenit në Tiranë. Nga të dhënat paraprake dyshohet se shuma e vjedhur nga banka mund të jetë afërsisht 2 milion euro.
Si pas organit të akuzës, punojnësit e shoqërisë sigurimit kanë kryer veprime të cilat dyshohet që të kenë leje të suar. Kryerjen e veprimeve nga personat armatosur me armë zjarri. Më konkretisht, mjeti i blinduar si dhe mjeti i eskortës të drejtuar nga shtetasit Tomor Hidri dhe Artan Dervishi janë vendosur përballë me hyrjen e tunelit dhe në distancë me tunelin duke krijuar hapësirën e nevojshme për kryerjen e veprimeve nga ana e personave të armatosur. Të dy këta shtetas nuk kanë qenë në vendet e tyre të drejtimit të mjeteve, por kanë qenë të angazhuar me transportimin e vlerave monetare dhe nuk kanë kryer asnjë veprim për të ndalur personat armatosur. Madje kanë lehtësuar kryerjen e veprimeve për personat armatosur, pasi u kanë siguruar këtyre të fundit mjetin për t'u larguar nga vendi i ngjarjes, si dhe hapësirën e nevojshme për t'u larguar. Të gjithë punonjësit e sigurisë kanë pasur djeni për transportimin e parave mbi një orë përpara se të ndodhte grabitja. Prokuroria nënvizon se personat armatosur janë drejtuar shtetasit Tomor Hidri për të ndezur mjetin e eskortës dhe ky i fundit i ka dhënë çelësat e mjetit personave të armatosur. Pasi prokuroria paraqiti të gjitha provat, gjykata e krimeve të rënda vendosi masën e sigurisë, 30 ditë burg për 5 punonjësit Artan Dervishi, Dritan Duka, Sajmir Nikoçi, Ilir Syla dhe Tomor Hidri, ndërsa për shefin e rojeve private Ismet Gjici, gjykata dha masën e sigurisë detyrim paraqitje. Pa gjykatës është paraqitur edhe Emirion Gjuta i akuzuar si një nga personat që ka penguar hetimin për sa i përket tritoleve në kryeqytet, duke qenë se është edhe shitësi i kartës telefonike që provokoi shpërthimin e farmacinë e babait të ministrit Tahiri. Emirion Gjuta, 24 vjeçari, arrestuar si person që do të çonte në zbardhjen e vendosjes së 800 gram tritol në farmacinë e babait të ministrit të brendshëm, dhe shtëpinë e një efektivi të policisë së Korçës, do të qëndrojë 2 javë në arrest. Ky është vendimi që shpalli sot gjykata e krimeve të rënda gjatë vlerësimit të masës së sigurisë, pas kërkesës së prokurorisë për arrestin me 15 ditë. Kjo sipas prokurorisë do të jetë koha e mjaftueshme për të përcaktuar rolin e të pandehurit Gjuta në 3 episodet e ndodhura në Tiranë. Brenda pakorve. Duke bashkëpunuar me policinë me qëllim që të mundsonin identifikimin e personit të cilit i ka shitur një aparat celular. Është gjetur i pa përdorur në stacionin autobusa. Pra është atje ku pretendohet se ka qenë vënë një sasi eksplozivi në stacionin autobusa. Me datën 12 është pyetur nga policia dhe ka treguar gjithë aktivitetin e tij të datës 9 kur ka bler këtë aparat celular dhe po atë ditë ka shitur një personi. Edhe babai i tij ka mundur të ngrejë një tjetër alibi duke deklaruar pas vendimit të gjykatës se djali i tij është i pafajshëm. Ai nuk ka lidhje fare me tritolin. Ai ka lidhje vetëm me punën, me shkollën, me hallet e familjes vet. Emirion Gjuta u arrestua 72 orë pas shoqërimit në polici si personin që ka shitur kartën e telefonit. Gjatkohës që gjykata zhvillonte seancën për vlerësimin e masës, në Prokurorinë e Krimeve të Rënda, prokurori Eugen Beci dhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Artan Didi, zhvilluan një takim diskret. Mësohet se temë e këtij takimi ka qenë shkëmbimi i informacionit në lidhje me rastet e fundit të vendosjes së tritolit, të cilat po hetohen si akte terroriste nga prokuroria. Edi Rama dhe Isa Mustafa janë takuar për herë të parë në këtë post drejtuesi që janë të dy kryeministrat e vendeve shqiptare, por kanë zgjedhur një pikë doganore për shtënguar duart. Bëhet fjalë për Morinin, ku tashmë shqiptarët e dy anëve të kufirit do të kenë mundësi që paktën aspektin doganor të kalojnë vetëm një pengesë. Nga kjo e hënë, Shqipëria dhe Kosova do të kenë një zyrë të vetme doganore. Dy kryeministrat shqiptar, Edi Rama dhe Isa Mustafa, përruan pikën e përbashkët të kalimit kufitar të Vërmicës, me synim për të bashkuar shqiptarët, por edhe bizneset e të dy vendeve, duke shkurtuar pengesat dhe burokracit. Jemi të interesuar që këtë fushë doganave ta përmirësojmë në mënyrë që të përfitojnë shtetarët në rend parë dhe në mënyrë që bizniset në të dy anët të kenë favore që u takojnë atyre. Sot kemi vendosur një gur tjetër shumë të rëndë në themelin e përbashkët të ardhmes. Nga sot nuk janë më dy ditë dhe nga një herë edhe më shumë se dy ditë. Onesat për të kaluar mallin nga njëra anë tjetërën, po mjaftojnë vetëm 5 minuta. Në ditën kur tranziti i madhrave mes Shqipërisë dhe Kosovës nuk është më tranzit ndërkombëtar, siç konsideroi deri dje, por është bashkim i zyrës doganore dhe faktikisht një
zyre vetme doganore për dy vendet tona. Shefi qeverisë ka përshëndetur edhe marrëveshjen e nënshkruar në Bruksel mes Kosovës dhe Serbisë për drejtësinë, duke e cilësuar Kosovën shembull për të gjithë Ballkanin. Zemërgjërsia që tregon Kosova dhe largpamësia europiane e leadershipit Kosovës në sigurimin e drejtësisë dhe të drejta për minoritetin serb do duhet bëhet norm dhe detyrim edhe për Serbin. Kryeministri Rama kujtoi se tashmë me homologun e tij Isa Mustafa do të takohet në Tiranë në fund të muajit mars për mbledhjen e radhës mes dy qeverive. Një mbledhje në të cilën do të analizohet ecuria e projekteve të përbashkëta dhe ku do të përcaktohet bashkëpunimi i ardhshëm mes dy vendeve. U ka tym të bardh mes Greqisë dhe Bashkimit Evropian, dhe që do të thotë që edhe marrëveshje nuk ka. Bëhet fjalë për fundin e bisedimeve mes dy palëve që nuk kanë arritur në një të përbashkët, madje Greqia ka refuzuar duke quajtur absurde ofertën e Evropianëve. Greqia ka refuzuar ofertën e shpëtimit të Bashkimit Evropian duke quajtur absurde dhe të papranueshme. Edhe në raundin e dy të bisedimeve të mbajtura në Bruksel mes ministrave të financave të Greqisë dhe vendeve të tjera të BE-s, nuk u ra dakord mbi zgjatjen e programit të shpëtimit. Ministri grek i financave Janis Varoufakis publikoi në rrjetet sociale draft propozimin e Eurogrupit me korrigjimet e tij pikërisht në pjesën ku kërkoi zgjatje programit ekzistues për disa muaj, derisa të arrijë një marrëveshje tjetër mes palëve. Dukshëm i zhgënjur me sjelljen e kolegut të tij, shefi i Eurogrupit, Jeroen Dijsselbloem, tha se Greqia tani ka vetëm një javë kohë për të kërkuar zyrtarisht shtyrjen e programit ekzistues, i cili është mjaft fleksibël. Tani hapin e radhës duhet ta ndërmarrim grekët, ata duhet vendosin nëse do të kërkojnë shtyrje të programit ekzistues. Kemi kohë edhe një javë, por vetëm kaq. Nëse vjen kërkesa, do ta shohim, do të analizohet nga institucionet dhe më pas do të vendosim për një takim tjetër të premten. U shpreh Dijsselbloem. Trojka kërkon që të mos ndryshohet programi i shpëtimit prej 240 miliard eurosh, i cili përfundon në 28 shkurt, pa të cilin Greqia do të mbetet me arka bosh, ndërsa Greqia kërkon një program të përkohshëm, tërësisht të ndryshëm, me borxha afat shkurtra që do të furnizojnë me fonde buxhetin e shtetit për disa muaj. Së fundmi sport me kolegun Glendi Tafaj, i cili është në studio numër 2. Po, Patrik, mirë mbrëma. Në fakt, duket se biznesmenet aziatik janë gjithnjë më shumë të lidhur me klubin e Milanit pas Petër Lim në verë, tashmë është Bita Çabul i cili kërkon të përfitojë aksionet e këtij klubi, duke ofruar jo pak, por 1 miliard euro të paktën sipas të përditshmes Bangkok Post. Megjithatë, shoqëria Fininvest, e cila kontrollon aksionet më të mëdha të klubit kuqezi, e mohon dëshirën për të hequr këto aksione, ashtu si dhe vetë Milani e cilson këtë ofertë më shumë një dëshirë e Bita Çabul për të bërë një autoreklam. Megjithatë, më në detaju një kronika e përgatitur. Aziatikët duket se janë të dashuruar me ngjyrat kuqezi të Milanit. Pas Petër Lim, i cili tentoi në verë të blinte aksionet e 7-herë kampionëve të Evropës, sot është shfaqur një tjetër biznesmen nga kontinenti i verdh, i cili kërkon të përfitojë shumicën e aksioneve të Milanit. Emri i tij është Bita Çabul dhe njihet si një nga sipërmarrësit më të fuqishëm në Tajland. Sipas të përditshmes Bangkok Post, kryetari i grupit financiar Thai Prime i ka paraqitur tashmë drejtuesve madhor të Milanit ofertën e tij për të përfituar më shumë se sa 50% të aksioneve, pra për të bërë de facto pronari i Milanit. Dhe shuma e përfolur është vërtet maramëndëse, 1 miliard euro. Në fakt, emri Çabul nuk është krejtësisht i panjohur. Ai është po ashtu sponsori kryesor i Global Challenge Series, ose një skuadre të improvisuar me yje të tërhequr nga futbolli i luajtur, të cilët për bamirësi zhvillojnë takime në përbotë. Punë të janë të përfshirë edhe legjenda si Zidane, Figo, Nesta e Shevchenko. Madje para pak kohësh, vetë Çabul deklaroi se do t'i pëlqente që një ditë të ishte pronari i Milanit. Megjithatë, reagimi i Fininvest, kompanisë që aktualisht zotëron aksionet më të mëdha të klubit kuqezi, ka qenë i menjëhershëm. Ku megjithse pranoi interesin e subjekteve të ndryshëm, konfirmoi se Fininvest nuk ka asnjë interes të shesë kuotat e shoqërisë së futbollit Milan. Ndërkohë që vetë klubi kuqezi në një komunikat përshtyp në portalin e tij zyrtar, deklaroi se ka dyshime të shumta në lidhje me biznesmenin tajlandez, madje cilson spekulimet e fundit të hapura nga vetë ai me dëshirën për të bërë autopublicitet.